pas udhëtimit në disa vende europiane me ekspozita, artisti turk Ahmet Yeşil prezentohet edhe në Tiranë në Galerinë Fab. 25 pikturat, vaj në kanavac, janë të frumzuara nga jeta, shpjegon kuratori Orlis Vathe. Në krijimet e hershme të parat, ka një periudhë që është totalisht quhet periudha e peisazhiste, do thënë impresioniste, do thënë në një mënyrë, ku ai merret me peisazhin. Pra, merret me figurën njerëzore në një raport social dhe shoqëror, do thënë, si duhet ai përpiqet të krijojë këtë lloj vëmendje për të parë se si është roli i femrës në një shoqëri. Shpesh arti i tij është cilësuar dhe si terapi për artistin me aftësi të kufizuara, Ahmet Yeşil. Por kuratori thot se piktura është e tillë për të gjithë. Realisht unë kur e kam parë në disa momente më shtuk si një lloj nevoje për të kaluar, pra për të cilë disa dilema të tij. Do thënë, është ajo, çfarë bëjmë, ku jemi, çfarë na zgjodhën për të bërë, ku do kalojmë. Pra duhet sigur përpjet të tej kaloj barrierat, do thënë fizike, për të kaluar në ca nivele tjera, nivele më intelektuale, të kuptoj qenien e tij, për të kuptuar qenien e vet në raport me kohën, pra, dhe të lërë gjurmën e tij. Është një lloj terapie arti për të? Është terapi për të gjithë na. Ne kur bëjmë art në një mënyrë ekuilibrojmë vetveten, do thënë. Në këtë ekspozita i ka si kryes simbol litarin, të cilin e aplikon që nga vitet 90. Në përmjet ti, përmes gjuhës abstrakte, ofron peisazhe, kompozime dhe copëza jete. Lidhet vetëm autorin të rast, dhe në që aji e lidhë shumë njërë elementin e litarin, bën një paralele midis ritmit të litarit me ritmin e jetës. Kur her litarit tensionohet, kryon koklavitjet, tensionet e saj dhe her aji shtrihet, dhe thëmë bët linear, i qetë, dhe thënë gati këthej në një peisazh vali shdeti. Pra, a i te kalon element e litari dhe këthej si një lojt dekori, si një lojt teksture, ose në propozon peisazhet të ndryshme, kërion temperaturat të ndryshme dhe thënë ku ajo vjen but, dhe thënë, ajo qëfar i do të thotë, vjen ajo but sa që nuk bëhet e drejt për drejt. Në pikpamjen e parë, në pikturat e ti, duket si kur në bizotron pasha, por të kësa e afro është punimeve, kupton se fijet e litarit janë këputur, disa rinë pezull, duke transmituar tension dhe shqetsim. Unë mund të kjo edhe si një ishull personalin ti, dhe thënë. Dhe thënë, dashe pa dashe, copëzat ishullit tëndë kapshohen nga ndikimet e jashme, dhe thënë, ndikimi i situatës rreth teje. Artisti preferon të kryoj një gjëndje ndërveprimi me spektatorin. Zërat janë pikturat. Dhe gjurmët janë shikuesit, dhe thënë që vinë, shohin ekspozitën dhe shtohen gjithmonë e më shumë. Pra, kërëndë një, është pikërisht ai raporti i të kryuar të një dialogu mes punëve të ti, poezis punëve të ti, me shikuesit, marrë dashësit. Ekspozita të qëndruja hapur deri me 5 mars në Galerinë Fab. Më pas, artisti turk do të rrugtoj në Amerikë dhe Kubë. Shumë vepra të ti janë pjesë e koleksioneve të muzeve më të rëndësishëm europianë.